shkruan Ilir Pushka. Mafia e Byrosë së Sigurimeve në Kosovë, për cilën pamfleti ka raportuar me një seri shkrimesh, është duke marrë trajtën e një grupi të strukturuar i cili për interesa ekonomik ka shtrirë ndikimin deri në prokurori. Bëhet fjalë për një afer pronash ku të përfshirë janë funksionarë të lartë shtetëror. Pronarët e vërtetë të një trualli në Vertenik nuk përfitojnë dot të drejtat pronësore, për shkak se në mes janë futur drejtori i Byrosë Kosovare të Sigurimeve, Sami Mazreku, dhe Blerimi Sufaj, kandidati për kryeprokuror i Kosovës. Emri i këtij fundit i ka shkuar presidentes Osmani, por ajo ende nuk e ka dekretuar. Por konkretisht me çfarë kemi të bëjmë? Prokurori Blerimi Sufaj figuron si bashkëpronar në parcelën 1734 në Vetërnik të Prishtinës, së bashku me Sami Mazrekun, çështje e cila në gjykatë është përfaqësuar nga avokati Venhar Hana, krau i djathtë i Sami Mazrekut. Kjo është vërtetuar në emisionin Tempus, Betimi për Drejtësi. Ishte avokati Asaranda Keçekolla Sadiku, ajo e cila ka prezantuar skemën e personave të famshëm që janë bërë bashkëpronar të pronave në Vetërnik të Prishtinës. Nga hulumtimi në internet, është vëritur se edhe kryeprokurori speciale Blerimi Sufaj, në një nga pronat në Prishtinë, jo në parcelën 1743, është bashkëpronar, është pronar me personat që janë bërë pronar në parcelën 1743 dhe menjëherë lindin dyshimet se kanë qenë palë në një procedurë ku kanë pasur interesat të përbashkëta dhe derisa edhe vetë kryeprokurori nuk e mohon një fakt se e ka shok që nga lufta. Kanë qenë domethënë në koshare bashkë dhe vazhdimisht janë në kontakte, bartin të dy pozitat larta, palët kanë dyshuar se pikërisht për këtë arsye kanë hyrë pronar persona si Nevruz Hasani, Sami Mazreku dhe persona të tjerë, të cilët të gjithë lidhen direkt apo indirekt me Sami Mazrekun, tha Keçekolla Sadiku. Tentakulat e ndikimit të Sami Mazrekut nuk ndalen vetëm te kreu i prokurorisë speciale, po vazhdojnë edhe te prokurori speciale Drem Paca, i cili deri dje ishte punonjës në byron e sigurimeve në Kosovë. Sistemi duhet të zgjohet e të merret me të tilla akte që po shbëjnë shtetin. Më herët kemi shkruar për Sokol Havollin e Besar Blaken, por si duket rrënjët e krimit janë më të thella se edhe vet Blerimi Sufaj. Drejtësi, zgjohu. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.